Pedofile zemra, mos ndihmoni pedofilët për kokë familjes se ngel, aty ngel hatre. Unë e kam hatrin shumë të keq. Unë jam se dërgi moll. Peqinsi nuk e ndihmoj lungën sa t'jem unë gjallë, se për kokë familjes me Peqinsin unë, ai më njeh familjen time, Peqinsi ma njeh familjen. Unë ja njoh Ja, se është familjen. ashtu. Me rëp shpia, ja thërëm tani Peqinsin. Me rëp shpia, bra, nuk e ndihmoj kush lungën sa t'jem gjallë në TikTok. Kur të son atëherë, ala se keni. 20 secondo cosa. Anulloje, më, anula, anula. 20 secondo. Anula. Anula, ma. Va bene. Lascia perdere il gioco, mi ci sta sempre il gioco. Mere zemra. È vero, fai bravo, eh? Tutto bene o no? Po pëlqen s'ku e zemra. Questi Që lungës dhe në më lungën, Ose më ajo të një mu lungën? Mos fol. Jo më se ta për ty ai me Për kokë familjes, lungën rëp shirë zemra. Një mo shoku tani shif se rëp të përna bjetë që ti jam kokë. Sa një mo atë rëp shirin. Valla, ngjo, ngjo. Jam unë me E, ol. vlla, o zemra, për kokë familjes, mos talli karin me mu, i pjesë ku me tall karin me mu. Ol. Kush po tallet valla? O zemra, ajo të një mu lungën me vërtet o pëlqen? Për Zotin. Po mu, Pse më apo kërkon si shi rëp kepes. më kërkon e nim ti mu po vlla. Jam unë me O ol. zemra, lungën rëp shirë. Ka Jo shikos në lungën, desë. o. Dai, fai bravo. Valla, nuk më rrot kaj që ka bo lunga, po. Që ke më zamë, mos merr. Më gëzak, mos bëj kështu intizëm te e kam këtu afër fare unë, në ditë që mund È vero. të kaloj unë. Parla brutto. Jo, makinës time në ditë, e xherri lajmet mos e pa. Dhe i ka të bona unë më bishë, unë isha në live, të tirë me lot. Në lërat. Cosa? E, veni dopo, ciao. Va bene, ciao ciao. Hello. Unë ke, unë gërë. Where? Hmm? You bothering me. I just got on. I don't have no smoke right now. Shumë kërdarra më rëmë shpia. Mos e shonin Peqin, se Peqin se s'ka shansë me një mu lungën para me. Me një mu Peqin si lungën para me, i bie tjetë buk shkels. Nuk ma mërë menja Peqin si tjetë nga të çunët. Me bo vetës, unë kam hongër buk të shtëpia Peqinsit, kam në 2 muaj. Unë kam në 2 muaj të shtëpia Peqinsit pa qenë i famshëm. Peqinsi kam në tonë. 2 muaj me familjen e Peqinsit. Ma njef plakën, plakun, gjithë i njef Peqinsi mu. Unë. S'ka një gjë me qesh ty mërë, s'ky net mërë, pare kash, s'ka një gjë me qesh. Me mu për kokë familjes, me mu s'ma shkel kush bukën, se me ma shkel kush bukën, mu e shkel bukën timon më rrath parë, buk, a kupton, nuk ka shanse Peqin se me një mu lungën para me, se për kokë familjes, ja qirë vetës më rrath parë, pastaj e vazhdoj. A kupton, unë jam çun real, unë nuk jam as rëpqirë, as jo. Me një mu kush Me një mu kush lungën para. Me një mu kush lungën para. Rëp në pjellë. Pik mos ta zgjas shumë se fjalët e tepër janë fukarallëk. Kush dal, kush do që tjetë, nga aja të zhëja, i qirë pjellë, me ma bokush mu në gjo për i not, ose me ma bokush mu në gjo për kujnë, ose me më mu tjetrin para me, unë ja qirë pjellë kush tjetë, se më vjen not, jam xhelos, më vjen not, normal që më vjen not, troç. Haptas, i qirë pjellë, edhe ja qirë pjellë më të bukur, s'ma kare, s'jam dhjaks, më kanë qirë deri dje më kanë rraf se kam qenë tap mall. Kur jam tap mall, unë kam frikë hijen time, jo më ropin. Kam frikë i masi i qenë, kam frikë kur jam tap mall. Kur s'jam tap mall, ja qit tanë rëp pjellë më të bukurit. Mu më kanë qirë kur kam qenë tap mall, kam pas fat, kanë pas fat, fat, çdo gjë është me fat. Çdo mu më njofin çunën sa jam çunë me zemër unë po. Peqin si më njeh mu. A kam zemra, s'kam zemër? Pyetje e Peqinsin, a jam çunë me zemër kur jam pa pi mall? Kur jam tu pi mall, jam varikars. Kur s'pi mall i shqirat më të bukurit, i kam dhënë provat. I kam dhënë provat të zemër, le që keni pa ju në për video, s'keni pa ala akoma si gjo. Jeni të vegjël. Po edhe ky daja, edhe daja moll, daja moll, me limu daja para ky daja moll, që unë e kam komshim durës, ja njoh familjen, ose më janë sa njerëz tu që unë ja njoh familjen, ju si dini që unë. Është grupi i levave, E zemër dajës. O, kot me ju pyet o daja, a jeni të nimu lungën? Po. Po. Po mu, Çka ke nevojë? Kur dush, për që ti? Do që ti? Kam qym janar të nimu lungën para me, ngel hatri, për kokë familjes ngel hatri me të ty. Peshin se pare që kam hongër buk, një familjen, një familjen, i dajën, një familjen, një familjen, të dy Je me një nga familjaresh. Me një mu lungën para me, jo, prit, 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 prit. A dhe unë ja ku e kam, a do me t'i tregu me dalë tani me bo kamera, me limu lungën para me, për kokë familjes, po ju shaj ta mvraf buka juj. Nuk ju shaj thjesht, ju vej viz, të dyve, trosh, so buke, para gjithë. Sekond tjerë, orti, i sekond tjerë. Po zemër, nuk ka i sekondë, nuk është punë. Jo, sekondë. okay, Po me prit gjo. një herë, prit. Një sekond. Po qa me gjuhë zemër, lungër o pëshirë, ka shi gosën e tezës vet, qa do gjë? Ore, Qofse lungë nuk ka shi gosën e tezës vet, e kalosh ta zanë, mua peshis mu bëf kancer buka jote Po që më çfarë bëjt një po mund të ka shtëpia po që ka jote. bë lungë, o vlla. O peshins, mu bëf kancer buka jote që më kanë majtë të shtëpia jote, lungë ka shi gosën e tezës vet, e kalove shtatzan. Po çfarë më thuhet ka? Do me një mu, hik një moja, s'do me një mu, mos e një mo. Është puna jote. Flas Vlla, unë një e flas më radhë. Po qa do me fol mër daj, qa do me fol, për qa? Ore, daj, Për qa? ore, burr. Qa do një me fol mër burr? A ka shi gosën e tezës vet, qa do me fol? Po qa do me fol? Fol jerë, fol. A do na lesh Qa të do me folë ti këtë? Hik! Po prit, Hik, valla. flas unë. Po file bra, ha, file. Prit, kam rrit me këto dorën ty, s'bota ti mu kështu. Po zemra, nuk e një mo do të dero pëshirë një para mje, se për kokë familjes, pra i them jetë si pirdhu. Se jena Po shpinë. da, i them jetë si pirdhu, ja shirë vetë si më radhë parë, pastaj kush dali para. Ore ti daje, gjoj Pik. sekondë. Ja shirë edhe vetës tim, Kush imagjinoje. ka frejt ty A kështu? kupton? Kush ka frejt? Po zemra, lungo orë pëshirë me Pa të mu prish lungën punë. para meje për kokë familjes, pra, sa të keni jetën TikTok, unë nuk ju flas më me gojë, A të prish Nuk ju shaj, se s'jam fare kash me ju shaj, Jo, mu, se ndoshta më shini rob nesër pas nesër, nuk ka bun frikë, po për respekt. Ngjo për ngjo. O vlla, ngjo po. Ngjo po ti po kështu o burr. Po çka kene bëj për 200 Po euro? se se më thoni mu Po lungën çka kene bëj për 200 euro se basi kalamo. Ka kene bëj për 200 Po euro? që 200 euro lunga, euro pëshirë ka shiko se tezës Po vet. mirë, Po, çana ngjo, duhet po, të po, çka po, po po, po, herë ngjo drejt. jam. A kene nevojë për 200 euro? Shkoj që Jo, s'kam nevojë, nuk kam nevojë. Ti fus blok që tani me peshins. Me daj. Blok i pari, Diamond, i dyti peshinci. Shtet. Të dy blok. Të dy. Nuk shaj se s'jam bukshkelës, nuk i shaj, se njift në familjarisht, shnet, kush më nimojnë mua, do të ishin për një mua, do më kishin nimu me kohë. Por shoku, jam të lyp lek si rëpshirë, edhe rëpshirë jam bo me lyp lek. Unë e deklaroj. Na, me me pas rëpshirë jam bo, na. Na, shërë si e kesh ku lek si pidhë rëpsh me rregullu çati, na, i shifsha rëp, na, shife si u ka thonë myku, shife, ja, për këtë di jam të kërku lek, mos më lëra si e pjell. A kupton se na ka ra myku në shtëpi. Unë jam çuni sinqert, s'ka një gjë me rret, s'ka asnjë gjë me shpif, ja, për çfarë jam të kërku lek, me rregullu këtë vend këtu. Kupton? Ja, shife si u ka bo veri me rregullu çatin, për këtë këtu, jam të kërku lek. Unë jam çuni si unë i tregoj. Edhe mu më vjen një natë kur ndihmon dikush para meje. Kur me mu ke hongër, ke pi, ke shi dhe kurve me mu, ke pi dhe mall, i ke bërë të gjitha. A nuk vi në të mrezë me i rëp që ke hongër kjo pi, mos me ndihmu i rëp qirë që ka qi gocën të zvet. I nga Sami ka ardhja qiva rëp Sami, e kush nga po Sami. I dalin rabës na provokoj, ju shifsha rëp, ju që komentoni Samin e Sami. Ju shifsha gratë, qa t'ju kem pjesë, gra. Ju shifsha rëp, mu më pjesë. Me gjithë Sam, e kush merret me Samin. Ju shifsha rëp më pjesë. Mos na provokoni për kokë familjes, e kam setrën e keqe. Leqa më kanë prem besë, mu më kanë qirë për 2000 euro. S'keni pa ju që është e premja në besë. Ju keni pa kalamolliqe deri më sot. Nuk dini ju që është e premja në besë. Ala si dini këtë mund. Ku i ku televizori me? Thuni pak kozakut që të ma qef ftesën. Për kokë familjes kam 2 muaj të kërku lek me rregullu shtëpinë. Për zotin, se pi unë 2 euro vend dite, e 5 euro hashash, na kanë çakarin. Për 10 euro që pi hashash edhe, jo vlla, nuk që aq jam rrotkare me që. Jo nuk të them. A kupton? Kam 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, kam kërku lek për lek halli, nuk më ka nimu askush. Edhe mu më vjen një natë kur shoku im nuk më ka nimu që unë kam hongër buk me një person, ai më nimo para një rëpqirë që ka qik për kokë familjes lungu ka qik gocën e tezës vet, a gocë halla, gocë ajta, nuk e di se qa e ka, pa e ka qik kushërinën e vet, e kalon edhe shtatzan, edhe kështu punë, kaq. Unë për shembull pedofilizmin nuk e kam gjak, as pederastillizmin, as pedofilizmin. Nuk e kam gjak. Nuk kam nevojë me nimu kush, alas ka vdek, alas më ka vdek edhe familja fisi, nuk mos ju haj kari, s'ka gjë. Era telefoni Klajdo, Klajdo, kena hongër buk bashk, shnet, ta shkelun bukën, ama, a me shkeli ti bukën tate, ta shkel edhe unë. Thuni Klajtit mos bo gabim i dhon 100 lekë se për kokë të familjes i them shoshni si këpirë, ë? Më rëm shpi Klajti e di se unë jam karder. I kam do provat e lagja Klajtit sa karder jam. Nuk është lagja Peqinsit, i kam do provat unë sa karder jam. Pa video, pa gjo. Karder pa video jam unë, jo me video. E di Klajti. Pyesni jam Peqinsit, a jam karder apo nuk jam karder? Po mirë më zemra le t'i japi lekët e vete i kanë bëjnë që ndjenë se mu i natë më vjen me plas, po s'kam që me ba. Që me ba. Jo, që nuk ma fut kush më zemra. Era Klajt, mos më i bjo me telefonit. Kush më nimojnë ato? Ti ishin për nimu, sot do më nimojnë? Unë kam i vetu kërku lekë, s'më ka që kush nga shoshnia ime, më kanë që ato që s'më njofin, ma shumë se sa ato që më njofin. Po pse rëpqire mu të mohojnë njërin tjetrit? Unë, o mreza, leza keni pa ju të unë. Unë kam i gjotë mirë, njëri nuk ja hup tjetrit, e para. Robi pa bes nuk jam. Pedofilizmi nuk e kam gjak. Kam tre gjone që nuk i ka kushtum TikTok, o mreza. Kam tre gjone që nuk i ka kushtum TikTok. Me nimu Klajdi Peqinci. Me nimu Peqinci lungën para me për kokë familjes. Unë kam bëj gjo karderët e lagja Klajdit që me mor vesh kush. E din edhe Klajdi, nuk ma merr menja se më shtëpi, unë e hap tu para jush. Si që kam bon të lagja Peqincit. Pa video, pa video. Pa video. Jo. Klajdi nuk i qon 100 lekë atij para mene për kokë familjes, se nuk ja leverdis Klajdit. Më dal Klajdi kundra mua nuk ka shanse, nuk ma merr menja. O s'kam nevojë me mnimu asnjë, o surjan të kam qirë. Ty me gjithë ndihmën tënde, ndil për jashtë. Të kam si rëb. Ty e kush të ka dhënë lek ty o kle, ti më fal. Ti Syrjon Morina, të kam si rëb ty që do me më mu, ta kam si familjen s'du, du me vdek. Du me mra zgjebja, du me mra plavita, s'du as që lek, du me vdek. Ta qifsha familjen pjedh. Ju qifsha rëb në pjedh. I kam bo blok Klajdit edhe Dajës. Të dy, Dajën e kam omresën, më gjënë më. Unë Daja Modh ja njoh familjen që e kam rreshbull. I ka nipat e vetëm rreshbull. E kupton? Unë jam nip rreshbulli, unë jam çun Durrësi edhe nip rreshbulli, jam me none me bab durrsak. E kupton? Kurse nga ana nonës, familjen e dajës unë i kam komshis, janë kosovar rreshbulli. Janë kosovar rreshbulli. Kurse Klajdit kam nejt 2 muaj te shtëpia Klajdit, kam nejt 1 muaj te shtëpia shokut Klajdit. E, ja, i kam të t'i bëj edhe blok peqinësit në WhatsApp e gjithani, nuk merrem. Nuk flas keq. Normal që më ngel hadri për peqinësin, se kam nejt, kam hongër buk me familjen e peqinësit, me nusën, me kalamojt e peqinësit. Kena nejt mi tavolinë, nuk e shaj. Nuk, s'ka gjë, le ta bëj veten ai, unë nuk e shaj. Unë sa do t'jem rëpshirë, nuk e shkel bukën. Buka nuk shkelet. Sa do rëpshirë t'jetë tjetri, unë sa do rëpshirë jam, paktën bukën nuk e shkel. E kupton? Ja, këtë nuk e bëj. Për hatër të kalamojve, unë nuk e shkel bukën. Se se le qa me në kalamojt. Kalamoni është kalamo. Kalamo, kena qenë kalamoj vetë. Edhe unë kam qenë kalamo. Edhe tjetër ka qenë kalamo. Unë nuk sqaron ty bet radhë ta shi grun të vdek familja, mos më thuj mu hape ty, edhe ty qatë të shkërdhe rëp, të shi grun mu mpjell, të shi kalamojt mpjell, të shi gru me shi kalamoj. A more vesh, ju që thoni hapini, ju a shi gru me shi kalamoj. Ju shi dhe vdekt. A more vesh, ju shi të vdekt gjallë, qa të dali para ju shi, për kokë familjes qa të ndali para ju shi. Por zoti tu vazhdu nga i vogli deri te më i molli. Sa është më mirë me qenë pedofil, aq më shumë me qenë pedofil, aq më mirë qenë. Më tregoj unë. Ja, po dhe mund vi notë, edhe unë jam xheloz. Sikur jeni ju xheloz, edhe unë jam xheloz. Normal që po jam xheloz. Pse të ndihmohet lungu para meje, për ato kurvat? Normal. Po djall, unë e di që do me më thonë mund ke frikë peqinëse, unë s'kam frikë asnjë zë, unë peqinësën e du fort. Edhe pse e një më lungun, unë du fort, unë kam hongër bukë të shtëpia peqinësit. Jegara Jegara video, s'keni pa gjë akoma jo. Kupton se më? Asnjë gjë s'keni pa. Kam hongër dajës, më ka hongër bytha vetë, të qenë tap madh në paranoje. E kush pi madh e di qa paranoje. Unë s'jam veks, unë i kam dhënë provat e lagje peqinësit. A jam veks, a s'jam veks? Unë i kam dhënë provat me vërtet. Po që të 0.5 më se shi si shkojnë këto gjë 0.5 i gjasë me pi ma gjë me mund më poshtë. E kam lo madhe në turit zoti familjen. Ko mendoni kod? E kam lo madhen, kam 2 vjet që e kam lo madhen, kam pas pi bidon, një 0.5, po pisha me 5. Qa e të 0.5, 0.5, boshe i bom, po turit zoti familjen. More, nuk o Klajdi shumë pa norma me ma fut më. Mos rrini të fut intrigës, ma fut Klajdi mu zëma. Klajdi nuk ma fut mu zëma. Se Klajdi është shumë e norma, nuk ma mërë menja tjetë nga ato peqinse. A do të zëma. Jo është shumë i mirë peqinsi o tjetër, nuk e një mo peqinsi, unë i kam bo blok në WhatsApp edhe në TikTok, i kam bo blok peqinsit edhe dajës, daja karit. Me një mu daja, mi i dhon ai daja mod, që unë janë, ose më po, a nuk vi not më ja, qif sharop. A nuk vi not, me e pas tjetrin komshi, edhe me një mu dikon që e ka nga shtëpia 500 kilometra larg, edhe mos me një mu, që unë i kam, më kanë pa njerëzit të pi tek e ashash, që bë 5 euro një grab, edhe të pi shishe vin që bë 3 euro shishe vin. 8 euro droga dhe alkool, ja dhe 80 euro me pi, po ja dhe 800 euro me pi në muaj. Mi paguj njerëz, po pse me më dalë mu kundra? Kur njoni nuk e njeh, ai o robshira i lungo, për kokë familjes, jo për xhelozis, për ne gjë, për zoti ka qi o gosën e tezës, o gosën e dajës, o gosën e hallës. Një nga këto të tre ka qi, për kokë të familjes time, edhe për kokë të familjes atij që nuk beson. I vdek familja mu më radhë parë në qoftë se po rre. Për zot. Për zot, jo nuk ma fut kush mu zemra. Për kokë familjes po. O zemra, më gjoni mu, le se TikTok është jetë virtuale, më gjoni mu. Okej, le të ma fusi, s'ka gjë. Ju jeni të rika gjithë, s'ka gjë. Okej. O mresa, mashkulli po nuk ishte pedofile, po nuk ishte pederast, janë dy gjonat më të mira për i mashkull. Kush i ka këto dyja? A kupton zemra? Që të shaj mu, as nuk e qenë për me që më qaj mu. Po ju që bëdëlle jeni ju kështu. Si më shaka mu o qonë. As një olla që ndre mashë. O blë. Shko shmo një qikë për të kërko veqin të për këto. Këtyne nuk është një arrit zoti kalamaj se unë shaj nga depresioni, po se më vjen natë, për ne shaj. Nuk shaj kalamaj, se jam pedofil. Po, ti truni zemra. Jam rrë se nuk të rëbëm, jo. Sa do të tap jam, unë e maj vetën, se di mu të rëbu kollaj, po, jam të pret. La paranoia pra zemra, normal që të vijë natë, por atë vijë natë më rëmshi. Po pse zemra mos më një mu kam 10 vjet në TikTok, por.